Përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se keni ardhur në edicionin informativ këtu në Saranda Televizion. Vazhdon skandali që po zhvillohet vetëm 7 metra larg bregut të detit në Sarand. Shurmat e çekiçve po shoqërojnë çdo ditë qytetin në këto ditë të para kur kanë filluar të vinë edhe turistët. Vazhdon skandali që po zhvillohet vetëm 7 metra larg bregut të detit në qytetin e Sarandës. Zhurmat e ekskavatorëve, matrapikut dhe makinerive vazhdojnë të shoqërojnë çdo ditë qytetin bregdetar në këto ditë kur kanë nisur të vinë turistët e parë. Pallati mësohet se po ndërtohet me një leje të dhënë në vitin 2010, por më pas është bllokuar dhe që kryebashkiakja Floriana Koka e ka riaktivizuar në vitin 2017. Ndërsa kur dëgjon sërish çekiçet që për pak kohë kishin heshtur, të vjen ndërmend edhe se si i nuk është vetëm për të prishur shtëpitë të pambrojturve, por edhe për të kontrolluar lishmërinë e lejeve të ndërtimit. Këtë sezon, turistët në vend të zhurmës së detit do të dëgjojnë çekiçet e ndërtimeve buzdetit. Drejtoria arsimore e Delvinës ka pezulluar përkohësisht mësuesin e Shat Epelena pas dëshmisë së familjarëve të një nxënëse të klasës së 5 për ngasmim seksual, ndërsa policia ka bërë ndalimin e tij. Drejtoria arsimore Delvin ka pezulluar përkohësisht mësuesin e Shat Epelena pas dëshmisë së familjarëve të një nxënëse të klasës së 5 për ngasmim seksual, ndërsa policia ka bërë ndalimin e tij. Familjarët, por dhe vajza 11 vjeçare nga fshati Kalas, thonë se mësuesi e ka puthur në buzë dhe ka kërcënuar se do t'i vinte nota të këqija. Pëllum Qerimi, drejtori i këtij institucioni, tha Saranda Televizion se mësuesi ka mohuar të ketë ndodhur ngjarja dhe se kishte kërkuar një muaj më parë transferimin, i cili ishte bërë. Unë këtë informacion e kam marrë sot nga media juaj dhe ky informacion me të vërtetë më ka tronditur thellë. Nëse ky lajm është i vërtetë, është një skandal që nuk mund të pranojmë as moralisht dhe as administrativisht. Lidhur me problemin në fjalë, unë kam komunikuar në mënyrë të menjëhershme me mësuesin, i cili e mohon kategorikisht këtë akuzë, kam kërkuar që të merren të gjitha masat nga drejtoresha e shkollës për të vënë në lëvizje Komisionin e Etikës, Komisionin e Disiplinës, për të marrë masat për të ballafaquar njerëzit dhe faktet dhe pasi të priten edhe rezultatet që do të na vinë nga verifikimi i organeve ligjzbatuese të merren masat administrative që përcakton ligji. Ngjarja flitet se ka ndodhur në shkollën Ali Hajdini, 11 vjeçare nxënëse e klasës së 5 pretendon se mësuesi e ka puthur në buzë. Denoncimi publik i një 11 vjeçare se mësuesi i saj ka ngacmuar seksualisht ka tronditur opinionin publik. Xhexhaj të miturës ka thënë për kamerën e Saranda Televizion se nëse nuk vepron ligji për mësuesin e Shat Epelena, ata do të bëjnë vetë gjyqësi. Denoncimi publik i vajzës minorene në Saranda Televizion se ka ngasmuar seksualisht mësuesi ka tronditur opinionin publik. Xhexhaj, 11 vjeçares nga fshati Kalas, ka thënë për Saranda Televizion se nëse nuk vepron ligji për mësuesin e Shat Epelena, do të veproj vetë gjyqësia. Ne, si familje, jemi në presion shumë të madh. Në qoftë se ligji nuk do të bëjë gjë, detirohemi që ne të bëjmë vetë gjithësi. Ne duhet të bëjmë vetë gjithësi, se e shturp për ne tre vëllezër dhe një mori djem që kemi mbrapa, të na përkëmi një maskara. Pra ndaj, i lutemi dhe gjikatës, dhe prokurisë, dhe policisë të arri deri në fund të punë. Ferdin Xhaferi, kryeplak i fshatit, por dikur ish mësues, kujton një ngjarje të vitit 2003, që sipas tij shkoi deri në zyrën arsimore, por u mbyll vetëm me një vërejtje, pasi siç planon edhe vet, nuk mund ta personi një akt të tillë brenda shkollës. Kam qenë koleg me zotin që flitet, që më në Shat Epelena që më vjen vështirë t'ia them emrin tani sepse herën e parë në 2003-shin, në nëntor të 2003-shit, që kam qenë koleg me të, problemi u hap. Vajtin deri në seksion të arsimit. Ka qenë drejtor ose më mirë themi përgjegjës zyrës arsimore në Delvin, ka qenë zoti Vladimir Dema. Ai bërti muhabet për ngacmim seksual tek vajzë që e thanë para folësit. Nuk e besova, si që mund të besoj për njën, sepse kemi fëmijë. Fëmijët që i marim në shkollë, i marim për të detekuar, nuk i marim për të mendojnë gjera
Dhe nuk, edhe ne si kolektiv nuk e menduam, na erdhi si gjë e pa pritur. Nuk ashtu. Dhe u mlodhim si kolektiv mësues. Dhe e lam me një vërejtje zotin e shaft. Domethënë ai e ka një vërejtje po në protokoll. Është vërejtje, bile i tham, përsëritja më e pa, na do po. Përsëritja më e parë do më të ndëshkimin. Në fshat Pelena është arrestuar nga policia e Delvinës me akuzën për ngasim seksual. Skandali dyshohet se ka ndodhur rreth 2 muaj më parë në ambientet e shkollës Ali Hajdini në fshatin Kalas të Delvinës, por u mbajti fshehur nga familja dhe nxënës për shkak të opinionit. Dëgja i vajzës 11 vjeçare që denoncojnë ngasmimin seksual nga mësuesi është kërcënuar me vdekje. Jani Hajdini thotë se është kërcënuar nga djali dhe kunati i mësuesit. Gjergjaj i vajzës 11 vjeçare që denoncoj nga smimin seksual nga mësuesi është kërcënuar me vdekje, por një ditë më pas ai shprehet për Saranda Televizion se është kërcënuar me vdekje nga djali dhe kunati i mësuesit që nga smojnë besën e ti. Do të paguani shumë shtrejnët, do t'ju djegim, ishin disa nga kërcënimet që gjergjaj i vajzës tregon se ka marë. Po, kërcënimet e provokimit. Aktualisht, për më brëmë dhe ka marë kërcënimet vlaj tim në di kunetrit atia. Dhe më brëmë në darë kemi qënur me familje tona, me fëmijë tonë në Gjiro në Saran, djali mati tia dhe kunati tia. Na kanë provokuar dhe na kanë kërcenuar. Plus dhe disa rastet të tjera që neve nuk i thomi sot, pa mbaruar punë drejtësia, nuk kemi ndërmend që të thomi gjithë mëllafe dhe për provokime dhe për kërcenime. O lëmë njëherë drejtësin të bëj punën e vetë, pastaj atire kërcenime dhe provokimeve, na të gjitha. Na të gjitha o të paguajmë shumë shtrejt. Nuk dua të flasë më absolutisht asnjë lloj gjëje. Çdo gjë pas drejtësisë do flasim dhe vetë. Në qoftë se drejtësia nuk e çoj deri në fund. Antarë televizijës për Shqipërinë e Bashkuar janë nisur nga Kosova për të hequr flamurin grek mbi kishën e Shën Gjergjit në Krane, një veprim të cilin ata pretendojnë se e kanë bërë 2 vite më parë edhe në Himar. Rreth 3-4 ditë më parë ku po festohej festa e Shën Gjergjit në krane të bashkisë Finish, një flamur grek u pa të valvitej në kishën e fshatit. Por antarët e një lëvizje që synon bashkimin e Shqipërisë janë nisur që nga Kosova për ta hequr atë, duke përsëritur një gest të ngjashëm që ata pretendojnë se kanë kryer në Himar 2 vite më parë. Aktivistë dhe veprimtarët e lëvizjes për Shqipëri të Bashkuar, të njohur ndryshe edhe me shkurtimin LSHB, pretendojnë se kanë hequr flamurin grek nga kisha e Kranes në jug të vendit duke e grisur atë. Është po kjo lëvizje e cila hoqi flamurin grek nga kalaja e Himarës 2 vite më parë. Kemi mbërritur kështu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkëmirupafshim.